Cioè, se si avesse problemi, il problema comune nel sistema è che la cantina deve essere diagnosi. Deve essere asma e cantina per la risoluzione. Asche, asa e dita, asa e dita. Pobre mare, pobre scopor. Non c'è buona fea, c'è pobre anno, però... Tu sempre c'è come butte di pobre, c'è non pobre di Da per morire in posto, per vita in funzione, per poco su meno. E nel senso, di servizio è un po' comune. Non mi manca solo un calcetto di una, se c'è tutto una cosa che non è buona senza lui. Non vuole di nato di mer poco. Dal tre puno, dal poco di zinna, si chiama. Nuk ka qeni mandat jojnë? Jo, se ka përfyrë. Po, s'ka ndasht me morë që ata shpende në apet, se sen s'ka bo për pishti. Po, nëse e merë letë këja, bëndi shka, po shpende ju. Po, se kjo s'ka bo për gjë. Dhe që ta autobusa që i ka përhu, tjetër sen s'ka bo për pishtinë, në dhe që ta asfalt që jo të shtruve. Prishtinën që o të nërejqë. Tjetër s'ka bo. Për qytetarë të Kosovës s'ka bo përgjë. Asë për rini, asë për përgjë. Shpendin komunën e Prishtinës nuk ka përnu ashtë një sen. Ashtë një sen, apë të lukëtërisht. Shpendin du të miqetë sytë në shku me po që a punojnë në dhenë tjera. Komunën tjera, a kërët të lepdojtë për Prishtinën. I ka ngullë dëkundja i ka ngullë. E të kjurë trotuarin është i lirë, a nuk është i lirë. Ka pogalojnë thmit, ka pogalojnë grat, ka pogalojnë plesht, dolin në rrugë. Absolutikisht, ashtë një sen shpendin nuk ka punë kërvendin e Prishtinës. Të certifikatët të sene, ato vinë edhe me regullë, dhe vinë edhe me ku. Nuk është dhe e kuaj që ka qenë për atë 30 vjetë dhe e sëtë, gjithmonë njëri shko për para, besoj që I kanë të rëthue me propaganda, i kanë të rëthue rinin të shkue në për lagje, në për fshatra. Aty kanë fitue besimin, sa ta din me full, jenë tri, edhe din me full, edhe thotë për thëmë, po punë s'kanë, punë efekt nuk kanë. Unë jam me Ludikën, edhe gjithë këmë votu për Ludikën, edhe kam që me marë Ludikën. Ma me menja njerëz ma të asit, ma të mirë, ma që të sanë, së për di që më punë. Pse është, qëfar me ndoni për qeverisin e shpendit atë rëpëtë më nda? Po dhe shpendit, sanë s'ka bo, veç. Zdi që ka bo, me se ma mirë. Shpenda miti nuk ka meritu me kohën kretorën kështinë e së cilja. Pse? Pse s'ka bo shokë në kështinë. E kam dhe në shku dhe më thonë në lotash që parë? A besoni që ka mund të shku dhe në bëjnë lotash?